25 fëmijë nga një muaj deri 15 vjeç pozitiv me COVID-19 janë duke u trajtuar në Institutin e Sëmundjeve të Mushkërive Kozle. Gjendja e tyre shëndetësore është e mirë përveç një 2-vjeçari, i cili është në mbështetje të oksigjenit. Ndërkaq që rreth 100 fëmijë në ditë shkojnë për kontrole. Njofton drejtori i këtij spitali Besnik Zeqiri. Ai për televizionin 21 thotë se rreth 80% e fëmijëve të shtrirë në këtë spital janë me variantin Omicron. Zeqiri pre që nga e hëna numri i hospitalizimeve dhe kontrolleve të ulet, nëse nxënësit u përmbahen protokolleve në shkolla. Nga e hëna duhet filloj të bjerë në ambulanta dhe të fëmijëve të cilët janë të hospitalizuar, duke marë parasysh edhe gjendjen atmosferike në kam pas të reshëve të borës, besojmë të duhet të ullet numri i fëmijëve të cilët dhe kthimi temperaturave më të lartë. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri nuk pre që të keq përndarje të virusit në përshkolla. Ai apelon që të respektojnë masat për mbrojtje nga COVID, ndërsa sa i përket fëmijëve që nuk vijojnë mësimin, thotë se janë rreth 0.05%, për të cilët nuk dihet nëse janë me virusin korona ose edhe me grip. Për numrat si lëvizin, dje kemi pas komunikim, numrat janë shumë të ulta, janë minimale, do vazhdojmë të komunikojmë, por procesi është, përfitimet e procesit për që në prezencë fizike janë më shumë nga aspekti edukativ mësimor dhe në qofë se duhem prezencën fizike dhe të kemi kujdes edhe për masat dhe për protokole. Ndryshe, raporti javor i analizës për situatën COVID tregon se numër më i vogël i të infektuarve është shënuar te grup mosha 0-9 vjeç, ndërsa te grup moshat 11-19 vjeç ka rënje të infekcioneve për 11%.